A është duke mashtruar publikun dhe median, Gjesti dhe Egli me këtë marrëdhënie që po mbajnë të raportit të tyre? Është një temë që është diskutuar dhe vijon që të diskutohet. Nga ana tjetër shtojmë këtu edhe reagimin që Gjesti pati për gazetarët, që për mua është deri diku me vend. Do të analizoj dhe do të jap komentin tim. Padyshim që është media ajo që bën personazhet, po janë dhe vetë personazhet ato që krijohen dhe bëhen viral dhe krijojnë atë imazhin e një personi i cili shet edhe nëse i përmend edhe emrin. Kështu po ndodhe me Gjestin. Padyshim që të gjithë janë të etur dhe të interesuar për të pasur intervista apo dhe për të pasur materiale nga Gjesti, për të treguar të gjithë përvojat që i ka pasur në të dy Big Brother. Pasi nëse Gjesti do të fliste, do të kishim lajme pafund, do të furnizonte emisionet pafund, por ai ka zgjedhur gjë tjetër, ka zgjedhur që të heshtë dhe të flasë me punën e tij, me këngë dhe me koncerte. Por me sa duket, për disa që kanë gjetur një rrugë jo të mirë, por një rrugë me provokime dhe me abuzime të titujve dhe të atyre gjërave që tregojnë, kanë bërë një zgjedhje të gabuar. Nga ana tjetër, një keqpërdorim që është bërë në rastin konkret është mbrëm kur Egli nxorri në rrjetin e saj Instagram promon e bashkëpunimit motorik që do të vi me Sergjon, e titulluar kënga Baby. Sigurisht me njëherë titujt abuziv që deri diku edhe i mirë kuptoj, pasi në këtë mënyrë shitet edhe një lajm, shkruan dhe deklaruan që ja Egli kapet në krahët e një këngëtari, ja me kë po e traston në thonjza Egli Gjestin. Sigurisht që janë tituj që shesin dhe klikohen me njëherë, por nga ana tjetër kjo tregon edhe një qasje ku është media sot. Tregon një qasje që po shtryllet çdo lloj gjëje për të nxjerrë paksa përfitim, paksa klikime. Të gjithë jemi dakord që është një rreth që nuk funksionon pa njëri tjetrin, por duhet edhe një lloj balance, edhe një lloj mirëkuptimi. Sigurisht që Egli tregoi që të vinë në bashkëpunim me Sergjon, një balad pop e cila sipas Eglit është e ndjerë, dhe sigurisht këtu kur të dalë kënga e plot, të gjithë do të merren me komente dhe do të analizojnë dhe pa diskutim do ta veshin dhe do ta komentojmë se si është raporti i saj me Gjestin, pasi në promon që e ka nxjerrur thotë që edhe pse s'më flet, unë prap të dua dhe kam ndjesi. Siç thotë edhe Egli, edhe pse s'më flet, apet e dua, apet. Padyshim që do t'i bëhet një analizë dhe të gjithë do ta veshin raport të saj me Gjestin, por nga ana tjetër, deri diku thellë kemi edhe një lloj të drejtë për të menduar që po e përdorin disi apo ka rënë dakord për të mbajtur këtë trajt të raportit të tyre për ta treguar tek audienca dhe tek media, pasi provokojnë me foto të ngjashme, provokojnë në rastin konkret Gjesti kur është në koncerte, provokojnë edhe me këtë trendin e fundit që është bërë e një këngë agrr, ku Gjesti, le të themi, ka improvizuar apo ka sjellë në një formë tjetër edhe videon që Egli disa ditë më parë bëri. Padyshim që janë personazhe që nuk po japin shumë materiale, por nga ana tjetër sigurisht janë personazhe që nuk po japin shumë materiale audiencës dhe nuk po ndajnë dhe janë shumë të kufizuar. Por nëse nuk do të jetë media ajo që do t'i përmendi, atëherë dhe këto personazhe do të shuhen. Pra është një balancë dhe është një gjykim që duhet trajtuar në një formë tjetër dhe nuk duhet të jemi agresiv të dyja palët si personazhet për edhe media. Nga ana tjetër, sa i përket abuzimeve, sërish një foto e Eglit që është me kunatin e saj që e ka përmendur dhe në Big Brother, Giulio, është bërë virale, duke vënë pikë pyetje se kush është personi që qëndron në krahët e Eglit gjatë xhirimeve të videoklipit Baby. Pra një tjetër rast se si kish përdoret dhe se si duhet të mos bëhet kjo punë që kjo është një tjetër rast se si keq përdoret dhe keq informohet publiku për të ngacmuar me tituj apo me situata të cilat ka një të vërtet, por nuk është siç tregohet. Për sa kohë Egli dhe Gjesti do të jenë kryefjalë dhe pa diskutim çifti më i komentuar dhe më i dëshiruar nëpër emisione, nëpër portale dhe më viral kudo, patjetër që do të ketë edhe lajme të tilla ngacmuese, provokuese, por nuk mbeten pas edhe të dy, pasi ngacmimet i kanë, por të pakta
por të mjaftueshme për të nxitur dhe për të shpërndarë debate, por edhe për të mbushur emisionet me tema apo dhe me diskutime se si është raporti i tyre.